Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, ka vlerësuar se zgjedhjet e parakoshme të 11 qershorit ishin fair dhe demokratike. Sipas kreut të PDK-s, rezultatet paraprake kanë nxjerrë fitues koalicionin PDK-AAK Nisma dhe ky vendim i qytetarëve duhet të respektohet nga të gjithë. Ish-kreu i kuvendit shpreh të bindur se në pjesën e parë të korrikut do të formohen institucionet e reja për 4 vite të ardhme me kryeministër Ramush Haradinaj. Ai shpreh se nuk është në interes të askujt në Kosovë që të ketë një blokat, si kur ajo e vitit të 2014, e cila ishte bazuar në ndjenja të mlefi dhe të revanshizmit. Si pas rezultateve preliminare për të formuar qeverin e re, Pani duhet të bëj koalicione dhe me ndonjërën nga subjektet e tjera, ose me partit të saktuara, si AKR-n, por dhe mund të peshkoj disa deputet. Por Veseli moho se partia që drejton ka biseduar me individet saktuar në mënyrë që të sigurojnë votat për formimin e qeveris. Barci listës Pani thot se nuk kanë biseduar konkretisht me partnerët për ndarjen e posteve. Ajo që ka di qartë është se për 4 vitet e ashme, kryeministër do t'jetë Ramush Haradinaj. Pastaj do t'kemi vendime të cilët do t'i marim që janë në interes strategjik të këti vendi, tha Veseli. Se i përket kushtimeve që mund të vinë nga lista serbe për të votuar Ramush Haradinajin për kryeministër, Veseli shprehet kategorik se nuk do të lejojnë as një variant kushtime nga as kush. A i thot se Drenica është bazamenti i PDK-s dhe se për zgjedhjet lokale që do të mbahen më 22 tetor, do të rregohet edhe njëherë se në këtë rajon do të fitojnë bindshëm.